Zoti Reso, na dëgjoni? Kam përshtypjen ka zërin, na dëgjoni. Po. Zoti Reso, që të mos flasim në përgjithësi, ndalojmë vetëm një moment tek CEZ-DIA. CEZ-DIA nuk është era e parë, se CEZ-DIA ka çuar në burg kastriot islamin. Jo, islamin jo. Jo, mos e janë djelë. Ismaila, ishte dhe unë atë kështë në majtë gjusë, pra ndaj u... Ka quar në fuk dhe iqë drejtorit në qezit, inkjerin qekin drejtorit, apo ekonomisë që ka qena, inkjerin drejtorit dhe qezit në Shqipëri. Pa. Vetëm drejtuesi që u morë shqiptarë, më nërët veçanë, Ministria Ekonomisë, të cimë në drejtorit dhe veti Lirneta, i tini ka shku ka për një vizit të veçan të pragë. Zhdukja misterioze, asa me mirë me thënë, vdekja misterioze, e ishë ambasador Pepsi. E ku t'ju, këto e në gjëra që janë të lidhura aqë kjarë, dhe aqë të dukshme, sa unë për një pëse spaku e ka vënuar për historika qëmë. Basa ato duham ti përtetojnë me prova më të sigurta, më të sakra, apo dyshime të tyre. E pra, ka diçka, është kjo që pyesit njerëzit, kjo CEZ-DIA nuk doli tani, ma di tani e dim të vdekur ne këtë të mbyllur, ka marrë fund, u dënua dikush mbaroi. Dhe pyetja është që pse pikërisht tani thirret për CEZ-DIA Ilir Meta? Pse s'ndodhte kjo kur Adriatik Lalla ishte krye prokuror, apo Solaku, apo kujdiun, Merau? Zërë dina në vijim të asaj që pa më përpare Ermali, që ato tha, kanë pas, gjykatësit kanë pas frikë nga politika, nuk është vërtet. Gjykatësit kanë bashkëpunuar me politika. Me duke të dhe në emisionin e fundit që bëm e thashtë se si punon të skema. E mërojshin gjykatë si duke dhënë para qeveritarëve, i mbronin qeveritarët gjykatë si duke paguar qeveritarët. Kjo ka qenë skema, a i rreti ditësës që vazhdojnë në Shqipëri. Po mirë, u pastrua befas tani, u pastrua befas? Ja, fare befas jo, me ndozë rëndina ka fillu, ka 6 vjetë që po të dohet për reformën në drejtësi, dhe tani ajo ka filluar të marë atë drejtimin e duhur. Tani ka filluar aktivitetin e saj konkret për mendimin tim. Në formë të plan. Në prekjen që i bëri sidomos kryeministri dhe i presidenti Berisha dhe familjes i, për cilin ato kishin edhe një vendim non grata nga më të rëndët që është bërë një drejtues i shtetit nga Shtetet e Bashkuara, si edhe veprimet e tjera për Ilir Meta, i cili një duke pas edhe postin e presidentit për një parkohe, mori përsi për të shpëton të Shqiprin nga ajo qeveria cila po shkelte shtetutën e gjera tjera për i tërkohë. Duke pas parasysh ato tonet e larta të Metës ato kohë, kur fliste me këtë gjudhe për këtë tema, dhe momenti kur e patë të hynte dhe dilte nga spaku, si ju dukë, zotë Reso? Zërëtina, a i dukë, është më thënë jo,